Qyteti i Pukës mirëpriti për herë të parë kampionatin kombëtar të boksit për të rinj, një ngjarje sportive që i kaloi ringjet e zakonshme të garës, duke sjellë gjallërinë në qytet dhe duke mbledhur qindra sportdashës, qytetarë dhe turistë të rastishëm. Në përfundim të turneut, fituesi u shpall ekipi Tërbunit që mori 6 medalje të arta. Sot ishte një ditë dhe një emocion shumë i veçantë, jo vetëm për organizimin e aktivitetit kombëtar të kampionatit kombëtar të boksit, por edhe fitimin e trofeut. Ishte një ndër kampionatet më të forta që unë kam bërë ndonjëherë. Nga puna paloshme që kena bë, u shpalla kampion për herë të pestë, kampion Shqipërisë dhe boksiri më i mirë në tonë Shqipërinë. Ky kampionat nuk solli vetëm medalje dhe performancë sportive, por edhe një mesazh që ngjarjet sportive mund dhe duhet të zhvillohen edhe në qytetet e vogla të cilat kanë nevojë për jetë kulturore dhe sportive. Aktiviteti ishte spektakolar, do thoja, me ndeshje të vërteta, me ndeshje të gjetura, me ndeshje të luftuara dhe fitoi më i miri. E rëndësishme është që eventi shkoi shumë mirë për 3 ditë me radhë. Na përkrahën shumë edhe qytetarët e Pukës, kjo ishte një risi edhe për këtë kampionat i cili u zhvillu për herë të parë në sheshin Skënderbej. Boksieri më i mirë në Shqipëri për të rinjt u shpall Jurgen Lazari.